Spektakli televiziv Pasioni Im shpall audicionin pranues për të gjithë aplikuesit nga Zvicra. Audicioni mbahet të shtunën më 11 prill me fillim prej orës 15 në ambientet e diskotekës Makumba. Në këtë audicion juria e spektaklit do të bëjë përzgjedhjen e kandidatëve që do të vazhdojnë gara tek këtij spektakli. Aplikimi për bashkëdhetarët nga Zvicra vazhdon deri më datën 10 prill, ndërsa për shtetet e tjera mbetet I hapur. Për informacione më të hollësishme, vizitoni website-in ton www.pasionim.com.